me shumë polemike për plasje është për cilur debati për të drejtën për reparacionet e viktimave civile të luftës në Kosovë. Çështja e të bagjeturve në Kosovë për plasje zëvendësministren Rita Hajzeraj dhe përfaqësuesin e familjeve të personave të kidnapuar dhe të shtukur Milorad Trifunovic nga komuniteti sërb. Trifunovic është shprehur se ndjen të diskriminuar në krejt këtë proces. Ndjehemi të diskriminuar. Viktimat civile të luftës në Kosovë që gjenden në Serbi nuk kanë përfituar nga reparacionet. Por me të nuk është pajtuar zëvendësministrja Hajzeraj duke i bërë me dije se të paktën ata kanë gjetur personat e tyre të vrarë në territorin e Kosovës, ndërsa kosovarët mbesin ende të zhdukur në territorin e Serbisë. Numri i madh i veteranëve, numri tjetër i zhdukurve që ne as nuk i kemi të kthyer në Kosovë. Të paktën ju i keni gjetur në stan territorin e Kosovës. Ndërsa Drita Balaj nga Fondi për të drejtat humanitare në Kosovë shpalosi edhe skemën e këtij raporti. Ajo tregoi edhe arsyet pse disa persona kanë humbur të drejtën për dëm shpërblim. Në vitin 2011, më duket në fillim të qershorit 2011, në fakt është pru vendimi politik që të stopohet pranimi aplikacioneve për familjar. Gjatë hulumtimit për viktimat civile të luftës janë intervistuar 150 persona të cilët janë nështruar një pytësori prej 3 pyetjeve. Pas kësaj me shfuqizimin e ligjit shumë persona kanë mbetur pa reparacione.